Liqeni Ohrit është një destinacion një ri turistik. Është një destinacion tashmë i cili ka marketingun më të mirë të mundshëm, duke qenë një zonë e mbrojtur. Por po ashtu, është një destinacion i cili na arrit shumë përgjegjësitë për qenë sa më pranë atyre rregullave të cilat Organizata e Kombeve të Bashkuara i ka vendosur. Se është shumë e rëndësishme të bësh turizëm, por është shumë e rëndësishme të zbatosh edhe rregullat për të menaxhuar një sajt kaq të bukur natyror. Për të dhënë gatishmërinë tonë dhe natyrisht bindjen e dy qeverive tonë, se ne do të bëjmë çfarëdo të jetë e mundur, që ky liqen të vazhdojë të jetë i mbrojtur, të jetë një peizazh i bukur dhe magjepsës, dhe të jetë një peizazh i cili edhe duke u kultivuar për më shumë turizëm, të zhvillohet brenda normave dhe parimeve botërore të sajteve të tilla të trashëgimisë botërore. Po ashtu, ne arritëm edhe më shumë përgjegjësitë. E këtu së bashku me kolegët nga Maqedonia Veriut, ne jemi për të bërë dhe kritika ka shivetet son, për mos lënë pas dore rregullat e menaxhimit të këtij sajti kaq të bukur botëror tashmë. Ne do të vazhdojmë të përgatitemi që këtë logo kaq të rëndësishme, e cila vjen si pasojë e disa ndërhyrjeve të forta të qeverisë shqiptare për të pastruar dëmtimin e viteve të demokracisë, që vjen si pasojë ekspertëve të fushës, të cilët kanë punuar për vite e vite për të ruajtur vlerat e liqenit, por po ashtu kanë punuar në vitet e fundit për të bërë një punë të madhe për paraqitjen e dosjes në UNESCO. Ne na del detyra që të ngrejmë komitetet përbashkët për të punuar për vlerat e këtij liqeni, ta promovojmë, ta vizitojmë, ta kthejmë në ekonomi për qytetin, të jemi gjithë bashku me një premtim solem përfaqësues të qeverisë shqiptare dhe qeverisë Maqedonisë Veriut për ta pasur edhe këtë pikë, si shumë pika tjera trashëgimisë sonë natyrore, e trashëgimisë sonë kulturore, trashëgimisë sonë historike, si pika që na bashkojnë, si pika që dëshmojnë se ne do të jemi destinacion i mirëfilltë turistik, atëherë ku kuptojmë se Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Kosova, Bosnia Hercegovina dhe Mali e Zi duhet paraqitet si një ofertë e përbashkët në tregun e madh botëror të turizmit. Atëherë kur duhet kuptojmë se pasuritë tilla si liqeni i Ohrit duhet mbrojtur, kultivuar edhe zhvilluar me një parim për qenë këto vlera të trashëgimisë botërore ashtu të bukura siç janë krijuar e kështu të bukura siç po mbrohen sot. We must continue to preserve this incredible area for the future generations. So there's always a place to put aside our stresses, to connect once more with our unique natural heritage. And this lake is not merely beautiful, it is a unique and important habitat. It is one of the oldest and deepest bodies of water in Europe, and is so special that NASA named one of Titan's lakes after it. We are truly blessed to have this in our own backyard, which is why I'm so happy that in 1979, the year I was born, UNESCO recognized the importance of Lake Ohrit, and since then has been helping us to protect it. And why I'm happy, especially today in 2019, we are able to share this honor with our close neighbors, Albania. Only by working together can we ensure this special area gets the protection and attention it deserves. And more than that, by collaborating on projects such as these, projects that manage our shared environmental resources, we become closer as neighbors. We see how much we have in common and how much we gain by working in partnership. I would like to use this opportunity to publicly thank all the international donors and international organizations who helped in the protection of our natural wealth. The Ministry of Environment and Physical Planning, we're making significant efforts to harmonize our legislation with EU environmental rules. These efforts are bearing fruit. The latest EU progress report commended our progress in this area, and I plan to continue prioritizing this work. So I'm very pleased to announce that we are now working towards reclaiming Lake Ohrit as a natural monument with its own management body. There is so much to be done, but I'm confident that by working together, we can achieve it all. I hope to one day, in the distant future, sit by this lake with my grandchildren
and tell them the tales of how we together worked to protect this area and teach them the importance of preserving this beautiful lake for the future generations to come. Ju falenderit. Natyrshëm, për të gjithë ne shqiptarët, vi ndërmend vargje të madhit Lazgush Poradeci. Zgjodha 2 rreshta prej tij. Val e urt I shtrohet anës, dal ngandal e fash fash, që prej zallit të përbujshëm nisen lundrat lavarash. Ky është I madhi Poradeci, që si askush tjetër ka ditur të njohë zemrën e Liqerit. Kolegët tanë nga Maqedonia e Veriut na kanë paraprir 4 dekada më parë, duke integruar pjesën e tyre në mbrojtjen e UNESCO-s, megjithatë nuk është asnjëherë vonë as për ne. Që të gjithë së bashku të tregojmë se ky ishte vendimi I duhur, se kjo ishte rruga e duhur, se kjo ishte puna e duhur që duhet bënim të gjithë bashkë. Dhe kjo është një hapësirë e cila mbart një pasuri të jashtëzakonshme, natyrore, kulturore, shpirtërore dhe historike. Vendimi I 5 korrikut na bën krenar, edhe sepse tani më një vend I vogël si Shqipëria arrin që të përfaqësohet në UNESCO me Butrintin, Gjirokastrën, Beratin, Pyjet e Ahut, Gashit e të Rajcës, rajonin e Ohrit tashmë dhe gjithashtu kemi kodikët e purpur të Beratit edhe izopolifonin. Pra një vend I vogël dhe kaq shumë vlera që UNESCO na I njeh. Jam e bindur që I do ketë dhe shumë të tjera. Po bëjmë një punë të rrallë në për ministrit tona për të shtuar dhe dosje të tjera. Jemi këtu për t'i treguar të gjithëve që ne do punojmë së bashku për të mbërmbushur këto rekomandime. Tashmë jemi në fazën e 2 të projekt, drejt një qeverisje të përbashkët të trashëgimisë natyrore dhe kulturore ndërkufitare të rajonit të Liqenit të Ohrit. Por jo vetëm kjo, kemi dhe marrëveshje të tjera me partnerët tanë, me Maqedoninë e Veriut, kemi nënshkruar në muajin prill ngritjen e qendrave kulturore dhe informative në të 2 republikat. Pra ja kur rikthehemi edhe një herë që ky liqen, për cilën jemi mbledhur sot, është mbi të gjitha vetëm një pikë bashkimi e shumë gjërave të tjera që ekzistojnë përreth. Kam nderin dhe kënaqësinë e veçantë që në fillimin e mandatit tim si ministër I kulturës në Qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, kam mundësinë që të marr pjesë në këtë ngjarje shumë të rëndësishme për të dyja vendet, që I dedikohet regjistrimit zyrtar të liqenit të Ohrit nga ana shqiptare në listën e Trashëgimisë Botërore të UNESCO-s. E shfrytëzoj këtë rast të falenderoj për mbështetjen e UNESCO-s dhe Bashkimit Evropian, si dhe publikut të ekspertëve nga të dyja anët e liqenit janë përfshirë në nismën drejt menaxhimit të përforcuar me pasurinë e përbashkët natyrore dhe kulturore te kufitare të rajonit të Ohrit, me qëllim që të përkufizohen hapat e ardhshme në përbashkëpunimin te kufitar për mbrojtjen, kujdesin dhe menaxhimin me rajonin përgjatë liqenit të Ohrit. Nisma projekti njëherëzi krijoi bazat për përgatitjen e dosjes së nominimit për zgjerimin e së mirës nga ana shqiptare e liqenit të Ohrit, për të cilën Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut e dha mbështetjen e saj qysh në vitin 2017. Si Ministri I Kulturës, jam I vetëdijshëm për peshën e punës që na pret. Problemet janë akumuluar gjatë viteve në sektor të ndryshëm. Gjendja aktuale në të cilën ndodhet trashëgimia natyrore dhe kulturore e rajonit të Ohrit na udhëzon drejt shfrytëzimit të gjitha instrumenteve dhe mekanizmave vendore, bilaterale, rajonale dhe ndërkombëtare që mund të kontribuojmë në mbrojtjen dhe menaxhimin efikas të trashëgimisë natyrore dhe kulturore. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme dhe një emocion I veçantë që të mirëpresim miqtë tanë të cilët janë sot këtu për të celebruar një ditë të cilën pogradecarët, po jo vetëm pogradecarët, kanë kohë që e kanë pritur. Liqeni ndoshta më I vjetër Europës, tha ministri, nga më të vjetrit në botë, prej vitesh pjesë e trashëgimisë kulturore dhe natyrore në pjesën e Maqedonisë Veriut, tashmë ka pjesë edhe të trashëgimisë kulturore dhe natyrore pjesën shqiptare. Është një përgjegjësi mbi supet tona tashmë të justifikojmë pikërisht mbrojtjen, por jo vetëm mbrojtjen e kësaj zone të mrekullueshme, por edhe promovimin dhe zhvillimin e saj. Jemi shumë mirënjohës dhe në fakt sot është dita për të falenderuar
edhe ata ekspert shqiptar dhe të huaj që përgatitën për gjatë gjithë këtyre viteve dokumentat, dosjen, e cila e plot, siç është bërit mundur që pjesa shqiptare të jetë pjesë e trashëgimisë kulturore dhe natyrore. Also from the side of the German government, congratulations to the designation of the UNESCO World Heritage status. This is very good news. And also it's very special. Lake Ohrit region is both a nature and a cultural heritage site. One of worldwide only 39 World Heritage sites which are combined, over more than 1,000 in sum. It highlights the importance of ecosystems for biodiversity and for ecosystem services like drinking water and food. It will also help to enhance tourism in the region, which has, not only here but in many parts of Albania, great potential. The German government has been supporting this region for many years. It fit well in our general approach to strengthen cross-border cooperation in the framework of the Berlin process initiated by Chancellor Merkel in 2014, as well as our support to the EU integration process of the Western Balkans. German development cooperation was helping to achieve the UNESCO status. To mention a few projects, the technical cooperation and its project on transboundary management of ecosystems helped to prepare for the application of the UNESCO World Heritage status. The project provided baseline data relating to the status of fish stock, the status of water quality as per EU standards, always in close cooperation with the relevant agencies as part of capacity development. The project has been active over the last 7 years, covering 3 lakes, the lakes Prespa, Ohrit, and Shkodra. Later, the new implementation agreement for this project will be signed between the Ministry of Tourism and Environment of Albania and the GIZ. Next to this project, the German government provided, together with the EU and Switzerland, nearly 40 million euro for water supply and especially wastewater collection and treatment in Pokradec, a considerable precondition for protecting the water quality of the lake and for achieving this status. Many things remain to be done. Ecosystems don't know borders. It will be important to continue the dialogue and the cross-border cooperation to sustain this UNESCO status, to ensure effective environmental protection, for example, with the proper treatment of wastewater and solid waste, while strengthening the sustainable economic development in this region. It's been 40 years since 1979 until the other part of the lake here in Albania has joined this World Heritage Site. And now it's not that just it's a transboundary area, but it's a transboundary responsibilities of both the government of Albania and the government of North Macedonia and other partners to ensure that this lake is managed and is preserved as being said for future generations. There is no need to speak much about the values. We all know what are the values of this area. Now, what comes next for all of us is to put up our sleeves and make sure that this area is preserved for the future. IUCN has been with you in the past, IUCN will be with you, and IUCN will be with other international organizations who have supported this. At the very end, I would like to say, to build on the previous speaker and to say, yes, it was international experts who have helped, but it's national experts and it's national knowledge who has brought to this point in time where we are today. So thank you for that, and we will continue being with you. Faleminderit.